Shikues të Vizion Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites edhe për këtë të martë, ku do të flasim për një histori të jashtëzakonshme dashurie që ka sjell nga Meksika në Shqipëri një grua e cila prej 8 vitesh tashmë jeton në vendin tonë. Përveç se flet një shqipe për t'u admiruar, ajo është kthyer në një shqiptare të vërtetë. Do të jetë me ne në studio Anahi. Në pjesën e dytë flasim për një pikpyetje që po qarkullon gjatë orëve të fundit në media, nëse Leo Messi është shqiptar. Ka ndezur kështu edhe shkëndijat e krenarisë për të gjithë shqiptarët, por mbetet një enigmë. Ne do të flasim në pjesën e dytë për Arbëreshët, është një prej aktorëve më të njohur të kinematografisë botërore, Dani DeVito, i cili ka folur pikërisht për origjinën e tij shqiptare. Në pjesën e tretë do të flasim për një tjetër sukses jashtë territorit të vendit, këtë herë në Greqi, Giulio Imeri, i cili ka arritur përveç se të tejkalojë atë që ishte sfida e tij në rrugët e Greqisë duke kënduar aty në Voice of Greece të impresionoi të gjithë ata të cilët ishin pjesë e jurist duke e kaluar pra fazën e parë. Do të kemi mundësi ta ndjekim në pjesën e tretë të Giulio Imerin, ndërsa më njëherë do të kthehemi tek biseda pasi Anahina është bashkuar në studio për të folur për atë që ne thamë është një histori e jashtëzakonshme dashurie. Mirë se erdha Anahi. Përshëndetje, si je? Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ti që je me ne, duke shumë bukur në fakt edhe me fustanin e kuq. Është kënaqësi të flasim për një histori dashurie që unë thash është e jashtëzakonshme, sigurisht ti ke kaluar ato sakrificat e tua tashmë prej 8 vitesh ke lënë Meksikën dhe jeton në Shqipëri. Do doja dia pak më shumë për historinë tuaj se si ka lindur kjo ndjenjë mes teje dhe bashkëshortit tënd. Po, në fakt janë 9 vite tani. Me datë 31 tetor kam bërë 9 vite në Shqipëri. Edhe historia është e tillë, është një histori dashurie. Në fakt ishte hera e parë kur un takova për herë të parë një shqiptar në jetën time. Nuk e kisha takuar ndonjëherë një shqiptar ose shqiptare. Unë isha në Londër duke studiuar masterin. Ishte një master për zhvillimin ndërkombëtar. Dhe aty në një universitet që quhet London School of Economics, kam takuar ai që është bashorti im tani. Në fillim fare kemi filluar një marrëdhënie miqësore dhe ai më ka ftuar për herë të parë në Shqipëri në verë të 2013. Po, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, atëherë më rekullova. Në kohën që ju ftoi në Shqipëri, ishit ende shok apo ishit lidhur tashmë dhe kishte nisur ndjenja juaj? Jo, kishte nisur, po ishte vera 2013 dhe atëherë kishte nisur një marrëdhënie. Më ka pëlqyer shumë si vend, unë isha këtu, domethënë si turist. Atëherë, dhe kam pasur mundësi të shikoj shumë vende nga Shqipëria, nga veriu deri në jug. Kam parë Bregdetin, malet, qytetet, fshatrat, edhe nga përshtypja e parë që kam parë, më ka pëlqyer shumë, jashtëzakonisht, jo vetëm natyra e bukur dhe e mrekullueshme, por edhe ushqimi, njerësit shumë ngrot, shumë të ngrot, edhe u dashurova edhe me vendin, në fakt. Në fakt, ushqimin edhe ne preferojmë ushqimin meksikan, kështu që duket se përshtatemi në atë që mund të jetë preferenca jonë. Anahi, ti na the që tashmë prej 9 vitesh jeton në Shqipëri, të pëlqen vendi ynë, por në momentin e parë që ke mësuar që bashkëshorti yt ishte shqiptar, cila ka qenë ndjesia? Kishte dëgjuar më parë për Shqipërinë? Jo, të them të drejtën, nuk kisha dëgjuar ndonjëherë për vendin. Por pak a shumë pyeta ku është Shqipëria, Albania. Edhe me ka shpjeguar është aty si për Greqisë, është një vend mediteran, me shumë histori të rëndësishme, dhe pak a shumë filova të lehtësoj pak për vendin, dhe ashtu nisi ftesën për të ardhur për herë të parë, për të vizituar Shqipërinë, do të thënë si një turist. Edhe atëherë, do të thënë para 9 vitësh, kishte filluar ky turizmi në Shqipëri, do të thënë, por nuk ishte as shumë. Besoj që bazë 9 vitësh tani është më i njohur si vend. Po atëherë nuk është që kishte shumë për vendin, do të thënë për pjesën turistike. Dhe ashtu nisi një udhëtim
që në fakt ka qenë eksperiencia e bukur, ka disa ne po ndjekim në fakt edhe fotot po në vende të ndryshme të Shqipërisë. Ka vende të ndryshme të Shqipërisë, domethënë atëherë kam vizituar qytetet si për shembull Shkodër, Tirana patjetër. Ju në Tiranë jetoni apo jo? Jetoj në Tiranë, po. Po. Ju tashmë jeni integruar në Shqipëri, edhe punoni, por impakti parë cili ka qenë? Pra përveç vizitës dhe si u mor ky vendim për të ardhur, për të jetuar këtu, pasi kur bën turizëm patjetër çdo gjë duket edhe më e bukur, por vendimi për të ardhur, për të zhvendosur dhe për të punuar në Shqipëri besoj nuk ka qenë i lehtë, apo jo? Ndaj edhe unë tash do të ketë qenë një sakrificë apo jo? Nuk ka qenë i lehtë. Në fakt pas udhëtimit që kam bërë si turiste, kam kthyer në Meksik sepse në atë kohë kishim mbaruar masterin. Dhe u ktheva në Meksik, filova për të kërkuar një punë atje, isha në shtëpinë e prindërve, por, dhe më thonë, me kishte marrë shumë madhi për ky shqiptar, edhe ne mbetëm me komunikim pa tjetër. Dhe kështu erdi vendimi që ai më tha, okej, ti me ke vizituar mua në vendin tim, tani unë do shkoj në Meksik. Edhe ka ardhur në Meksik. Pra erdhi bashkëshortuaj në Meksik. Po, ka ardhur në Meksik, edhe unë, do më thënë, ishte një reciprocitet, sipse aji me kishte të reguar Shqipërin, edhe unë bëra të njëtë njëtë, do më thënë. Gjithashtu kemi u dëtuar në disa vende në Meksik, dhe basa saj, erdhi pytje, A do të jetosh me mua në Shqipëri, do të pëlqente ty? Pra kjo ishte era e parë që bashkëshortë juaj vinte në Meksikë dhe pikërisht në atë moment vendosi që t'ju kërkonte që ju të zhvendoseshit me të. Ne shqiptarët kemi një traditë që djali shqiptar kërkon dorën e vajzës, nuk e di nëse ka ardhur bashkëshortë juaj tek prindërit për ta kërkuar dorën. Në fakt, ishte një gjë, një diferencë kulturore, sepse për shembull, unë e di që këtu, kur ti takon familjen, për shembull, e të dashur, është një gjë e madhe, dhe më thënë, një kompromis pak me serios. Pa tjetër. Ne jemi pak me relaksuar me këtë, nuk ishte që unë në atë moment... Pra do një ti merë një gjërat më shtruar, ti jemi një të kohë vetës edhe për të njërë, ndoshta. Po, ne në Meksikë kemi kështu, mund të takosh familje, edhe nuk është që do martohesh, ose do fejohesh. Gjithësi, do me thënë, aji e kishte gjëja serios, me duket, sepse aty erdhi pyetja në qose do të kishte ndonjë mundësi nëse unë do pranoja të jetoj në Shqipëri. Sa e vështirë që e për ty, Anahi, që të lije familjen tënde, punën, shoqërinë, gjithçka që kisha aty për të ardhur në Shqipëri, që të kishte pëlqyer gjithsesi edhe mbi të gjitha për shkak të dashurisë. Okej, më kishte pëlqyer, e kisha parë, nuk ishte një gjë e panjohur totalisht. Kështu që vendimi nuk ka qenë lehtë, sidomos sepse unë isha duke kërkuar një punë, kisha edhe një ofertë. Po, ka qenë edhe një moment transicion në jetën tim, kupton, sepse unë kisha mbaruar masterin, isha sa po duke kërkuar një punë, edhe duke reguluar prapë një fast tjetër në jetë, edhe erdi këj proposim, edhe unë e mendova, por gjithsesi besoj që dëshira ka qenë, sepse, dhe më thënë se mbra ime me këthen po, shko, sepse Provo edhe kërko lumëturinë tënde. Edhe ashtu e bëra. Prindërit gjithsesi, dhe më thonë ata, kur unë komunikova vendimin, nuk është që kam pranuar me një herë, sepse edhe ata nuk ishin shumë informacion për vendin. Po. Prandaj ka qenë një proces, po në fund ata kam pranuar dhe unë isa për Shqipërin, erda ishte 30 tetor 2013, dhe mbajmë në shumë mirë, kur erda në Shqipëri për hërë të parë, pas një dhe tim shumë e gjatë, dhe më thëmë e zhdukur shumë gjatë, paka shumë janë nga Meksika dhe rinë Romë, 13 orë, dhe pas taj dhe rikëtu. Udhëtimi gjatë, duhet të. Udhëtimi gjatë, edhe filova të ndërtoj jetën këtu. Por pa tjetër, është shumë ndryshme, shumë të ndryshme nga
ai turizmi që kam bërë në fillim. Sa e vështirë është tashmë që të jetosh, ti ke 9 vite, besoj që edhe je përshtatur pak me realitetin shqiptar, me mënyrën se si ne jetojmë. Ti thej që kam dëgjuar zemrën. A je penduar që ke ardhur në Shqipëri apo mendon se duhet kishit provuar Meksikën apo Londrën ku edhe keni studiuar? Jo, nuk asnjëherë, domethënë unë besoj që kam bërë vendimin e duhur. Patjetër që nuk ka qenë lehtë në fillim, po është një vend koqa e mirë për të jetuar. Domethënë ka disa gjëra që ndoshta ka nevojë për përmirësim patjetër. Edhe unë e kuptoj që jo të gjithë e kanë aq të lehtë edhe ka vështirësi të ndryshme. Gjithsesi, unë fokusova në ato gjëra që më kanë pëlqyer më shumë. Kultura për mua është një kulturë që është të ngjashme me kulturën nga Amerika Latine, në kuptimin që njerëzit janë gjithmonë të gatshme për të ndihmuar. Dhe janë gjithmonë me vlerat familjare tradicionale shumë të larta. Për mua njerëzit është një nga njerëzit kanë qenë një nga faktorët që më kanë ndihmuar mua për të përshtatur më mirë. Po. Në fillim fare. Domethënë, në atë herë nuk flisja shqip. Gjithsesi, gjithmonë njerëzit kanë bërë përpjekje të ndryshme për ta folur ose në anglisht, ose në spanjisht, ose në italisht, edhe domethënë kanë pasur shumë dëshirë. Ne kanë lehtësuar për shtatin. Ne kanë lehtësuar shumë edhe un kam ndier si në shtëpinë time që nga fillimi. A ka disa probleme në Shqipëri të cilat ti do të doje t'i theksoje edhe për të cilat ndoshta ke ndier shpesh herë vështirësi, ndoshta edhe mund të kesh menduar që duhet largohesh nga Shqipëria? Dëgjova, kjo është një pyetje që më bën shumë shpesh edhe zakonisht kur flas për shembull me kolege, ose me shokët që janë shqiptare edhe ndonjëherë më thon ti ke bërë ndonjë gabim, sepse ne duam të ikim dhe ti ke ardhur në Shqipëri. Dhe ti ke ardhur, çfarë mendon ti pse? Edhe është vërtet, domethënë është vërtet që ka shumë probleme, që ka shumë vështirësi. Gjithsesi, unë gjithmonë kam fokusuar, jam fokusuar në pjesën pozitive, edhe çfarë mund të bëjmë me atë që kam. Edhe unë mendoj që është shumë sepse është një vend mrekullueshme, me natyra shumë të bukur, me shumë gjëra të bukura që e vërtet vendet e tjera nuk i kanë. Unë ndihem shumë e sigurt këtu, mund të themi që ka një nivel kriminalitet të ulët, unë mund të ecë në rrugë edhe unë nuk ndjej atë frikën që ndoshta mund të ndjesh në një qytet të ndryshme në një pjesë tjetër të votës. Edhe them nuk asnjëherë nuk kam penduar sepse ose nuk kam pasur një mendime të ndryshme. Unë besoj që kam bërë mirë. Nuk e di nëse do jetoj këtu gjithmonë, por deri tani nuk kam pasur dëshirë për ta ikur. Vjen mirë që e dëgjoj këtë, Anahi. Ti tashmë, sikurse e tham, jeton me bashkëshortin tënd në Tiranë, i ke takuar prindrit e ti, tashmë ju keni zhvilluar edhe dasmën tuaj. Si ka qenë takimi i parë me prindrit e bashkëshortit? Si ju kanë pritur ata? Unë në fakt kisha takuar në Londër, kur kemi pasur festën graduation, si thuhet? E diplomimit. E diplomimit, po. Kisha takuar për herë të parë në Londër, edhe, po, dhe më thonë, mua me kam prezantuar, ajo e shoqja ime, ka klasa, dhe më thonë. Edhe pastaj, kur kam ardhur këtu në Shqipëri, pa tjetër që ka qenë një proces për të njohur njëri tjetrin tani tashmë si familje. Kështu që kishte një problem që ishte barriera e gjuhës, kjo ishte barriera e parë, sepse, më thonë, unë në që atë herë kisha dëshirë për të mësuar Shqipën. Edhe kam filluar të mësoj Shqipën më shumë, sepse doja të flasë me prindërit e bashkëshortit. Sa e bukur kjo. Bashkëshorti jote është nga Tirana, Anahi? Është nga Tirana, po. Për të ndalur pak më shumë tek kjo pjesë, ju jeni zhvendosur në Shqipëri, por nuk jeni martuar me njëherë apo jo. Si ka ardhur propozimi për martesë?
Jo, nuk kemi martuar më një herë, mm-hmm. Mbas 2 vitesh kemi bërë dasmën. Besoj që, domethënë, mbas 2 vitesh ka qenë një kohë të duhur për të qenë të sigurt që kjo ishte atë që doja. Kështu që erdhi proposimi një ditë, në fakt unë kisha për të bërë disa gjëra në Rom, domethënë sepse këtu nuk ka ambasadë meksikane. Edhe kisha nevojë për disa letra. Po. Ambasada që mbulon Shqipërinë është në Rom. Edhe kemi shkuar në Rom për ta bërë këtë. Kështu që proposimi ka qenë për martesë ka qenë në Rom edhe ka qenë gjatë darkës, një dark romantike edhe thjesht më ka thënë a do martohesh me mua. Një propozim i thjesht duhet thënë, por dashma ka qenë fantastike. Ne kemi parë disa foto, edhe regjia na ka ndihmuar gjatë gjithë bisedës tonë për t'i shfaqur ato. Besoj është bërë në Shqipëri? Po, është bërë në Shqipërinë e Tiranë. Mm-hmm. Ka qenë në prill, jo, në tetor 2015, po. Ka ardhur familja jote këtu apo keni bërë edhe një ceremoni në Meksik? Si keni vepruar? Shiko, ne kemi ndjekur traditën shqiptare që ka du dasma. Dasma e dhëndrit dhe dasma e nuses. Vetëm që nuk ka qenë në të njëjtën kohë. Prandaj të thash në prill ose në tetor sepse dasma shqiptare ka qenë në tetor 2015 edhe dasma në Meksik ka qenë në prill 2016. Sepse patjetër që unë e kam shijuar shumë dasmën shqiptare, ka qenë sipas traditës shqiptare, po edhe unë doja ta ndaj mënyrën time për ta festuar dasmën. Ata nuk erdhën në Shqipëri pra kur u bë dasma në Shqipëri? Kanë ardhur prindërit, motra, tezja dhe disa miq. Po, jo të gjithë, do më thënë, edhe ne kemi kështu familja të me dhej, edhe unë kisha shumë dëshirë të festuar dasmën me fisë. Pa tjetër, edhe të gjithë nuk mund të vini në Shqipëri. Nuk ishe në mundësi. Anahi, ti cilën dasmë ke shijuar më shumë? Sigurisht, ne jemi dy kulturat të ndryshme, varësisht se ti theshë në gjajnë në disa aspekte, por besoj që keni traditat të tjera ju dhe traditat të tjera ne në dasmat që kryemi. Unë të dyja e kam shijuar shumë, sepse pikërisht kanë qenë të ndryshme. Kanë qenë shumë të ndryshme. Dasma në Tiranë ka pasur ato tradita shqiptare që djekin shamin, atë kërcimin e nuses, edhe ka pasur edhe muzikën tradicional e Tiranës. A ke mësuar të kërcesh? Po, kam mësuar disa, pa tjetër, kam mësuar dhe kam shumë qefë në faktë. Kur takojnë familjet, a është e vështirë komunikimi, sepse ti ke mësuar Shqip, po besoj që të takojnë prindrit e tu me prindrit e bashkëshorti, duhet jetë e vështirë, apo jo? A është më tepër që janë edhe dy kulturat të ndryshme? Është po jo vështirë, po kemi një avantajin që mami im ka studuar italianin, gjuha italiane, edhe gjithashtu vjera ime e di italisht, edhe në italisht komunikon me njerë i tjetërin. A vinë ata shpesh në Shqipëri? Apo më shumë shkoni ju atje? Jo, përpiqemi ta vizitojmë njerë i tjetërin sa me shpesh, që është e mundur. Ata kanë ardhur, për shumë mami erdi 4 herë në total, dhe i tani, edhe gjithashtu unë përpiqem të shkoj një herë në vitë, nëse është e mundur, po. Po për festa, qëndroni në Shqipëri, apo ka raste që vendosni të shkoni tek prindritet? Kemi pasur raste, për shembull, vit që kaloi, e kishim në plan të shkojmë, po do më thonë kishim pak vështirësi dhe kemi lënë për këte gush, për shembull. Kemi kaluar pushimet e verës aty. Gjithashtu, besoj që në të ardhme, do më thonë, për rastin e festave, do jetë një nga momente që unë dua të shkoj të vizitoj familjen. Ti thej që Shqipëria të pëlqen, jo vetëm për vendet e bukura, ndihesh e sigurt kur ecën në rrugë, nuk e frikë, por për të parë pak më konkretisht edhe tek gjërat e tjera, tek ti thej që ushqimi të pëlqen shumë, apo jo? Thej që ke mësuar edhe valet, ndoshta që kemi ne tradicionale. Kemi disa vale, nuk e di nëse ti di me emra dhe nëse mund në ndash në një kërcim që di dhe të bërë shumë mirë?
Po, po tjetër, për shembu, sidomos muzikën e Tiranës, është ato që dhe jonë... Që ka edhe bashkëshorë të jotë, sigurisht. Po, po. Ato që janë tradicionale në dasmë, dhe dasmë të naploni, për shembu, është një që nuk mungon asë një kështë. Dhe kështë shumë në faktë, kisha një video duke të parë të kërcesh napoloni. Nuk e di nëse ke video të tila. Jo, jo, nuk kam. Nuk kam. Të ke mësuar të gatuash, Anahi, ushqimet shqiptare? Nuk është që preferon gatimin të sem të drejten, është një që për shembull që mund të ndaj unë me shumë krenari, është bashorti, është një kuzhinier të papar, dhe më thonë, aji sakonisht e ka me shumë qef se sa unë pjesën e gatimin, edhe aji ka mësuar me shumë gatimin meksikane se sa unë shqiptare të sem të drejten. Po ne kemi këto zakone, traditat, ti jeton vetëm me bashkëshortin besoj, apo edhe me prindrit e ti? Jo, nuk jetojmë bashkë. Kjo ndoshta ta ka lehtësuar pak punën, sepse besoj që kur jeton me vjerën, do duhet ti përshtatesh edhe traditave të saj, apo nuk e ke patur këtë vështirësi me të? Jo, jo, nuk kam pasur këtë vështirësi, besoj që... Shkojmë shumë mirë me njerë i tjetrin edhe besoj që kjo është një fatë që kam pasur, që erdhan në një familje aqë e mirë. A janë të kënaqur ata me nusën meksikane e shqiptare? Unë mendoj që po. Pak të si e ndjen ti. Unë mendoj që po. Ana, ishte shumë kënaqësi të të kishim në studio për ndarë këtë bisedë dhe gjithë historinë e dashurisë që është e jashtëzakonshme për mënyrën se si ti ke vepruar duke lënë gjithë jetën tënde në Meksikë, prindërit edhe shoqërinë, por edhe sigurisht punën duke qenë se ti atje ishe integruar totalisht. Jo, faleminderit ty. Me shumë kënaqësi kam ndarë historinë time edhe shpresoj që të jetë në një mënyrë ose tjetër një mënyrë për ta komunikuar që duhet të dashurojmë këtë vend, sepse e vërtet është një vend shumë të bukur. Edhe të vendosim në zemër, si që ke bërë ti. Anahi, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Të nderuar televizikues, ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.